Mirë se erdhët, mirë se erdhët në Rreze Dielli. Shëndeti i prostatës është një çështje që prek miliona meshkuj në mbarë botën. Ne sot në studio do të flasim për një produkt natyral, i cili po merr shumë vëmendje kohët e fundit, që nuk ka asnjë efekt anësor, ka vetëm përbërës natyral, që ndihmon të gjithë meshkujt të cilët vuajnë nga prostata, kanë këto simptomat e zakonshme të prostatës. Ky produkt sigurisht do të ndihmojë në përmirësimin e funksionit urinar të tyre, por mbi të gjitha, çfarë përmban ky preparat që quhet Prostatol Kompleks dhe ne e kemi vazhdimisht të sugjeruar në hapësirën tonë, e kemi sugjeruar, por ka ardhur momenti që për këtë produkt të flasim më gjerësisht për të treguar se çfarë përmban ky produkt, si ndikon te prostata dhe funksionet e saj dhe mbi të gjitha mund të parandalojë përkeqësimin e gjendjes apo madje edhe rrezikun për sëmundje më të rënda të prostatës. Dhe për t'u përgjigjur të gjitha këtyre pyetjeve, kemi të ftuar përfaqësuesen Natura Therapy Brunilda Shpërdheja. Mirë se erdhe Brunilda, kënaqësi që je këtu, bashkë me produktin të cilin e sugjerojmë dhe është sugjeruar vazhdimisht nga ky ekran, nga kjo studio, për personat të cilët vuajnë nga prostata, apo nga këto simptomat e ndryshme të saj, të cilat mund t'i përmendim edhe një herë se çfarë dhe si janë këto simptoma tek meshkujt. Të shqetësuar nga urinimet e shpeshta gjatë natës, apo ndoshta ju mungon qetësia e një gjumi të qetë pasi ndjejnë nevojën për të urinuar, nuk urinojnë lirshëm dhe kanë një rrjedhje jo të plotë, janë ndër shenjat më të zakonshme të një prostate të irrituar. Sidomos për meshkujt mbi moshën 40 vjeçare. Për këtë arsye është krijuar dhe Prostatol kompleksi, i cili zbut inflamacionin dhe përmirëson gjithashtu cilësinë e jetës. Dhe nëse flasim për përbërësit, meqenëse dhe unë e theksova që ky është një preparat apo një produkt tërësisht natyral dhe brenda tij ka produkte naturale, të cilat janë dhe çfarë efekti kanë ato në organizëm? Atëherë, Prostatol kompleksi është kombinim bimor, i përzgjedhur me kujdes, i cili përfshin ekstraktin e saw palmentos, ekstraktin e shegës, hitrës, gjithashtu dhe vajin e farave të kungullit. Ndihmon në lehtësimin e urinimit, zbut inflamacionin dhe dhimbjen në fund të barkut, por mbi të gjitha rikthen një natë më të qetë edhe pa ndërprerje. Është produkt pa efekte anësore dhe i përshtatshëm për një përdorim afatgjatë. Që mund ta përdorin meshkujt mbi të 40-at, apo jo? Çdo mashkull që ndjen probleme me urinimin apo me prostatën mund ta përdori pa problem produktin. Është një mënyrë natyrale, efektive për të parandaluar problemet më të rënda të prostatës. Sapo fillojnë ato simptomat e para, patjetër që një produkt i tillë, një preparat natyral mund të ndihmojë më së miri në parandalimin e tyre. Prostatoli është produkt bimor, siç e thash, për problemet me prostatën. Atëherë, kurimi nga problemet me prostatën dhe urinimin nuk duhet të fillojë kur ato janë bërë më serioze. Prostatoli është një hap i thjeshtë drejt një jete më të qetë, pa stres dhe më me shumë vetbesim. Normalisht për të pasur një gjumë të qetë gjatë natës dhe pa pasur nevojën për të ngritur shpesh për të urinuar. Nga përvoja e deri tanishme, nga eksperienca e gjatë e prostatolit në treg, sepse u bën goxha vite në treg, në fakt që ky produkt qaset ndaj atyre që kanë shenja dhe probleme të tilla, cilat mosha më tepër e kanë kërkuar këtë produkt? Zakonisht Dhe janë si ka moshat qenë reagimi, feedbacku i personave, i pacientëve të cilët e kanë përdorur? Zakonisht janë moshat e treta që e përdorin, por që, siç e thash, mbi 40 vjeç fillojnë problematikat me urinimin dhe duhet ta kapim që në hapat e parë. Normalisht një person që sapo i ka filluar problematika e ka më të thjeshtë për të kuruar, ndërsa personat të tjerë që e kanë më të theksuar problematikën i duhet një kurim për të paktën 3 deri në 6 muaj, për të pasur një rezultat të qëndrueshëm. Doja të dija edhe një herë se çfarë përmban eksaktësisht brenda kapsulave të Prostatol kompleks. Atëherë ka ekstraktin e saw palmentos, që është një palm për të ndihmuar për zhbllokimin e rrugëve urinare, ka ekstraktin e shegës, hithrës, ekstraktin e farit të varave të kungullit, dhe gjithashtu përmban disa eksponentë shtesë që ndihmojnë në pastrimin e rrugëve urinare nga infeksionet edhe nga urinimi i shpeshtë normalisht. Bukur. Ndërkohë, për personat të cilët duke qenë se ju përmendët që përdoruesit më të shumtë të këtij produkti natyral janë mosha e tretë, të cilët padyshim që në sirtarin e tyre kanë dhe një sër ilaçesh të tjera për shkak të moshës, sëmundshmërive e të tjera të tjera. A intervenon ky produkt me ilaçet e tjera? Produkti nëse është i përdoret? krijuar posaçërisht për moshat të treta që kanë edhe shqetësime të tjera shëndetësore, pra ai nuk ndërvepron nëse ato kanë ilaçe të tjera shoqëruese. Gjithsesi, ne mundohemi që t'ua tregojmë sakt se si duhet ta përdori produktin dhe nëse kanë ilaçe të tjera që të mos kenë edhe ato problematikat e tyre. Pse është e nevojshme që sot personat që janë duke na ndjekur të nisin dhe të përdorin Prostatol kompleks? Atëherë, Prostatol Kompleksi është një hap shumë i thjeshtë, është një produkt bimor, pa efekte anësore, i vërtetuar klinikisht për problemet me prostatën. Për më tepër është një zgjedhje më e lehtë se sa antibiotike që të kenë edhe ato imunitetin më mirë. Mhm. Të mos jetë i dëmshëm për po, shëndetin e tyre. Që të mos ju rëndojë imunitetin. Si çdo medikament. Është një shtojcë ushqimore. Mhm, pra më e thjeshtë se sa një zgjidhje antibiotike. Ku e gjejnë këtë produkt? Atëherë burimi është Natyra Terapi, normalisht nëse telefonojnë në numrin 044 803344, vjen me një ofertë ekskluzive, një shishe kushton 24.900 lek, ndërsa nëse marrin dy, përfitojnë një të tretë falas. Mhm. Sa kapsula ka një paketim? 30 kapsula përmban një. Për një muaj, që po. një kurë mund të zgjasi një apo dy muaj? Kjo varet edhe nga problematika, normalisht. Më të theksuara e me radhë. Duke patur parasysh abuzimet, sepse dihet që ky është një treg i gjerë, produkte suplemente natyrale apo jo, janë masive për sëmundje të njëjta dhe të ndryshme, ndërkohë si mund të bëjnë diferencën? Po, për këtë arsye kemi sjellë edhe paketimin. Mhm. Produkti vjen i paketuar me logon e kompanisë, nëse nuk vijnë qese të tilla me logo Natyra Terapi, numrin e telefonit dhe adresat tona, janë burime të pasigurta. Mhm. Normalisht mund të njihen vetëm nga paketimi. Bukur. Ndërkohë, për çdo pyetje, sepse ndërkohë në ekran janë jo vetëm numri i telefonit ku mund ta porosisni, por edhe qarkullon vazhdimisht oferta për ditën e sotme, besoj se ka një ofertë ekskluzive për ditën e sotme, duke qenë se e kemi këtë hapësirë apo po, jo. Po, siç e thashë, një shishe është 24.900 lekë të reja, por nëse marrin dy, përfitojnë një të tretë falas që e kanë një kurë të plotë për të mhm. pasur një rezultat të qëndrueshëm. Gjithashtu dhe transportin falas. Transporti është falas. Po, për mund të hapin të pakon përpara se ta paguajnë që ta vërtetojnë që produkti është ai që kanë kërkuar. Nga Natyra Terapi. Ndërkohë për sigurisht edhe njëherë për të lehtësuar këtë pjesën e komunikimit, sepse njerëzit për çdo blerje që bëjnë shyqyr që jemi më të ndërgjegjësuar, mhm. edhe si konsumator pyesim për çdo produkt që blejmë, është shumë e rëndësishme, Janë operatorët në dispozicion apo po, jo për të dhënë shpjegime, asistenca mjekësore të trajnuar për produktin që e tregojnë saktë përdorimin se varet nga çdo klient, siç e thashë. Sigurisht që pyetjet janë më të po, ndryshme, sipas po, simptomave. Varet nga mosha, përdorimi i produkteve të tjera, ato do t'i sqarojnë mhm. të gjitha. Bëhet fjalë për një suplement tërësisht bimor nga Natyra Terapi. Brunila shpjegoi saktë se çfarë përmban ai dhe për çfarë gjendjesh apo simptomash përdoret. Pa dyshim që në komunikim të vazhdueshëm me mjekun tuaj po. për të përdorur çdo produkt që zgjidhni për shëndetin tuaj. Të falenderoj dhe shumë suksese. Faleminderit.